Urdo? Qa kish? Qa është procedurë? Po. Zotë kryetar, faleminderit që më dhatë fjalën. Në rregullore, faqe 29, neni 7.2, ju keni drejt të jepni fjalën deputetëve dhe të mos mbivendoseni në fjalën që ato thonë. Në disa raste e keni bërë me mua, megjithëse jemi këshilluar me njëri tjetrin që s'duhet ndodh, kjo përsëri ka ndodhur. Dhe si pasojë e kësaj, në seancën e kaluar, pati një reagim më tashmë nga deputet të opozitës në parlament. Në përfundim, duhet të them se ajo që soli atë përshtjellim ishte në rrugë juaj me forcë, në momentin kur nën kryetari i kuvendit kërkon të replikojë me kryeministin. Dakord, kujtim gjuzi nuk mund të replikojë se nuk ka nivelin e kryetarit apo nën kryetarit të kuvendit. Në këto kushte ju nuk dhat fjalën Muslim Urrizit dhe ndodhi zotit nën kryetar dhe ndodhi pastaj që në tre raste që un kisha diskutime të rëndësishme ne morëm vendim të lëshojmë sallën e parlamentit. Do të lutesha që herë tjetër kjo të mos ndodh. Faleminderit zotit kryetar. Edhe një herë ju kujtoj që vendimet që merr drejtuesi i seancës i përcakton rregullorja e kuvendit dhe ato janë të padiskutueshme në seancë. Kushdo që ka kontestime për to, ka institucione e kuvendit ku mund të parashtroni ankesat tuaja. Dhe kryetari i kuvendit apo drejtuesi i seancës është njësoj i barabart para institucioneve të kuvendit. E para dhe mund të përdorni të gjithë mekanizmat deri në mocion ushqyesimi për kryetarin e kuvendit apo zëvendës kryetarin e kuvendit. Të tjerat pastaj as ka të drejtat pa kufizuara juve aty ku flisni dhe unë thjesht të dëgjoj këtu, për këtë punë jam.